Titulli, Ilir Meta arestohet, një shom mediatik apo fundi i një epoke të korupcionit? Në një Shqipëri ku drejtësia shpesh shiet si një mjet për të shfaqër fuqi politike se sa për të ndjekur të drejten, arestimi Ilir Metës vjen si një njarje që ka shkaktuar habi dhe reagimet të shumëta ish presidenti dhe një nga figurat më të fuqishme të politikës shqiptare, është ndaluar si të ishte një kriminel i zakonshëm, një akt që për disa është një goditje e nevojshme ndaj korrupsionit, ndërsa për të tjerët duket si një skenar spektakolar. Më shumë i projektuar për të shfaqur në televizor sesa për të bërë drejtësi të vërtetë. Ironikisht, nuk ka ndonjë keqardhje të madhe për Metën, një figurë që prej vitesh është përfshirë në skandale dhe akuza për korrupsion të përhapur por arestimi i tij një shihet të hidhur. Pse tani? Dhe pse vetëm ai? Pyetjet që lidhen me drejtësinë selektive janë ato që rëndojnë më shumë mbi mendjet e qytetarëve. Përgjithsisht, ndjesia është se Shqipëria arreston vetëm ata që janë më të dobëtit në piramidën e pushtetit, ndërsa ata që janë në krye, të cilët urdhërojnë këto arrestime, mbeten të paprekur ndërsa Meta mund të shihet si një kokë turku për të qetësuar zemërimin publik dhe për të fituar pikë në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2025. Pyetja e madhe që qëndron mbi këtë sho politik është A do të vinë do njëherë fundi i tilë për krye ministrin Edi Rama? Me një stil qeverisje që shumë e cilsojnë si autoritar dhe me një mal me skandale që e rethojnë, arestimi i Ramës duket si një ndër e largët për shumë qytetarë që presin drejtësi të barabarë në një vend ku politikanët ndjen të paprekshëm, arestimet shpesh bëhen për efekte vizuale dhe për të tërhequr vëmendjen, sidomos në prag të zgjedhjeve. Dhe zgjedhjet e vitit 2025 po afrohen. Nuk është e vështirë të mendosh se arrestimi i Metës mund të jetë një përpjekje për të krijuar një iluzion të drejtësisë dhe për të rritur popularitetin e qeverisë aktuale pavarësisht se sa të mëdha janë premtimet për një sistem drejtësie të ndershëm, është e vështirë të mos jesh cinik në një klim politike ku politika dhe drejtësia janë aq ngushtë të lidhura. Prandaj, ndërsa arrestimi i Ilir Metës mund të duket si një hap drejt një Shqipërie më të pastër dhe më të ndershme, është e qartë se shumë qytetarë pyesin, a është ky një fillim i vërtet i një revolucioni kundër korrupsionit? Apo thjesht një spektakël i radhës për të zhvendosur vëmendjen nga problemet reale të vendit? sa kohë do të duroj ky iluzion. A do të vinë do njëherë momenti kur politikanët me fuqi reale, si Edi rama, të përbalen me të njëtë ndëshkim? dëshkim? Arestimi i metës është vetëm një episod në dramën e gjatë të politikës shqiptare dhe fundi i kësaj historie ende nuk është shkruar. Sepse fundi vërtet i drejtsis do të vi vetëm kur të gjitha figurat e fuqishme të jenë të përgjeqshme për veprimet e tyre, pa marë parasysh pozicionin që kanë bajtur në skenën politike deri atëherë populli shqiptar mbetet spektator i një teatri që përsërit të njëjtën fabul, drejtësia e munguar dhe shfaqjet e radhës.